shoqëruar nga agent FBI-s, DEA-s dhe ekspertë të tjerë ligjor të misioneve që ka Shtetet e Bashkuara në Shqipëri në drejtim të Brazilit. Aty nuk ishte thjesht një takim rutinë, me aq sa kanë dalë informacione që janë edhe sekrete hetimore. Por flitet që në Brazil janë siguruar prova të vlefshme për disa hetime që ne po ndjekim në kuadër të grupeve të përbashkëta mbështetur nga Eurojust për linja të trafikut ndërkombëtar të drogës që vijnë në Evropë, por që epiqëndrën në lidhje me antarët e këtyre grupeve edhe pastrimin e produkteve të veprës penale e kanë në Shqipëri. Janë marë kaseta, janë marë USB, janë marë të dhëna qoftë bankare, qoftë përgjime ambientale dhe përgjime tjera telefonike që janë kryer nga ana e këtyre grupeve, dhe së shpejti besoj duhet të kemi edhe për këta masa konkrete, sepse është në finalizim të një hetimi të gjatë që ka zhvilluar spak në lidhje me këtë grup kriminal i cili mund të quhet transnacional. Mbas kësaj kemi vizita të shpejta të prokurorëve të Britanisë së Madhe, të Hollandës dhe të Belgjikës, të cilët vinë brenda javës, kanë pasur takime disa prej tyre, jo vetëm në SPAK, po edhe në policinë e shtetit. Dhe më tej kemi edhe një kontakt të menjëhershëm të kërkuar urgjent nga ana e antimafias italiane, drejtorisë antimafias italiane, ku janë dërguar një grup që edhe ata po ndjekin një çështje shumë të rëndësishme të trafikut të drogës, trafikut ndërkombëtar të drogës. Ku janë përfshirë edhe këtu grupe shqiptare në drejtimin e linjave ndërkombëtare, por që si burim kanë Shqipërinë, nga nisen dhe nga përpunohet gjithë ky mall. Kemi dhe një zhvillim të fundit që ka të bëjë me ekspert amerikan kryesisht të antiterrorit, po edhe të çështjeve të hetimit, të cilët kanë mbritur në policinë e shtetit, kanë mbledhur një grup të ngushtë dhe kanë zhvilluar me të takime, janë kuadër të një nisjes disa prej operacioneve speciale, si që i quajnë ata, që janë në fushën antiterrorit, për mbështetet shumë financiarisht, mendoni ka rreth, janë miratuar edhe $10 milion fonde vetëm për këtë, po që nuk do preki vetëm antiterrorin, po edhe çështjet e tjera të cilat lidhen, kanë ndërlidhje dhe me ato çështje që po heton aktualisht SPAK. Kështu që do jetë një nëntor, dhjetor, mendoj një fund viti që do ketë goxha zhvillime, mendoj unë, për shkak të ritmit shumë të shpejtë. Do të mendon që do ketë zhvillime të cilat ne do të shohim. Do ketë zhvillime të cilat do të jenë të adresuara ndaj krimit të organizuar, sigurisht. Sidomos kur flasim për Hollandën, për Belgjikën, flasim për çështje që kanë të bëjnë me skaje, ECC-n, me komunikimet, aty ka nisur gjyqje, janë të dënuar shqiptar me burg në lidhje me këto komunikime dhe veprat që kanë kryer dhe që janë verifikuar nëpërmjet këtyre komunikimeve. Dhe sigurisht një pjesë e këtyre veprimtarie e kanë kryer edhe në Shqipëri dhe sigurisht ata bashkëpunojnë që këto çështje të shikohen nga ana jonë se çfarë vepra të tjera mund të kenë kryer në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe për këtë sjellin informacione dhe shkëmbejnë dhe verifikojnë rrethana të caktuar. Grupe kriminale, po ndërkohë nga ana tjetër vëmendja është edhe politike në lidhjet që krimi mund të ketë me politikën, lidhje të cilat diku janë zbuluar pikërisht nëpërmjet këtyre përgjimeve, nëpërmjet këtyre dosjeve të sjella nga autoritetet tani është shumë e vështirë që grupet kriminale të vinë të ekspozohen në gjithë Evropën dhe mos njihen nga shteti shqiptar. Është shumë e vështirë që ata të hyjnë me miliona dollarë dhe të bëjnë investime, pastrime të produkteve të veprës penale dhe të mos kuptohen, dhe të mos futen në radarin e institucioneve tona. Por kur mbyllen syt do të thotë që kanë një mbështetje. Këtë mbështetje ne e kemi të verifikuar që e kanë pasur nga efektivë të lartë policisë shtetit, por sigurisht edhe nga vendimarës janë edhe administrativ, ekzekutiv, por edhe të politikës sigurisht. Pa politikën, krimi organizuar nuk merë do të frymë, është pa oksigen. Edhe kjo duhet pranuar nga të gjithë. Por kush është pjesëtari politikës i cili i ka mbështetur? Apo kush përfshihet të paktën në ato përgjime? I ka mbuluar, edhe i ka lehtësuar pozitën e tyre, jo vetëm në kuadrat marrëdhënie që atë, në raport me ligjin, por edhe me institucionet, policie, shteti, gjykata, prokurori, që kanë ndërhyrë drejt për drejt, që këtyre të përjashtohen, të lehtësohen nga shumë aspektet pozitës juridike penale, të do të shohim në javët vijim.